Përgjatë shëtitorisë së Breg Liqeni, dëshmorët e pojskës në Pogradec ka ditë që është hapur një kanal. Thuhet se është po shtron kablat elektrik të një transformatori të djegur. Deri këtu gjithçka është okay. Ndihmohen konsumatorët për furnizim më të mirë të energjisë elektrike. Pyetja që shtrojmë është pse gjenden ditë festash për të bërë punime në një rrugë që ndjen mirë hapa qytetarësh dhe vizitorësh, thënë shkurt bulevardi më përfaqësues i Pogradecit turistik. Dhe uji i kanalit ngatëroi me hapat e kalimtarëve dhe zvoglonte hapësirën e shëtitores. Mendoni, kësaj situate t'i shtohet edhe balta e dheut të gërmuar që do të krijohet nga shirat të cilët janë në prag. Për ironi të fatit, këtë të diel nuk punoi, edhe ekskavatori heshte serbes në fillim të rrugës, ndërsa duhej që punimet mos zgjasnin kaq ditë dhe të kthehej normaliteti i bulevardit. Ai që qahet në fund fundit është biznesi. Pse Korça kishte të gjitha hotelet e zëna këto ditë festash? E vërteta është se Korça nuk kryen punime në kohë festive, por rrezaton etik turistike dhe estetik investimesh.